Përjashtimi nga taksa shkollore, gjithatyre që zgjedhin degët e mësuesisë duket se nuk po funksionon në Universitetin e Qiremçabej. Shihet vërtet një rritje lehtë e prurjeve, por jo në nivelet e pritshme. Drejtues të këtij institucioni akademik kërkojnë marrjen e masave nga Ministria e Arsimit, pasi degët e mësuesisë janë prioritet kombëtar. Sipas vendës rektorit Jahucanaj, kjo mungesë theksuare studentëve në këto degë do të sjellë krizë në tregun e punës, sikur se ka nisur në matematikë dhe fizikë. Unë mendoj që përsëri numri i studentëve që duhet të aplikonin për mësuesi nuk është në nivelet e kërkuara ose nivelet e kënaqshme. Prandaj, për këtë problem, unë mendoj se duhet të marrë masa të rëndësishme, jo vetëm institucionale nga ana e universitetit tonë, por duhet të raportuar me linjë me Ministrinë e Linjës, madje dhe me Kryeministrinë, me qëllim që këto degë të kthehen si degët si në kohët e dikurshme, ku ngeleshin një nga degët më të kërkuara. E theksoj këtë për arsye sepse degët e mësuesisë aktualisht janë një prioritet kombëtar. Dhe si tilla, ato do të trajtohen në mënyrë më energjike nga qeveria me marrjen e masave të tilla që numri i studentëve në këto degë të rrit duke u rritur. Sepse në një periudhë shumë të shkurtër kohore ne do të kemi një krizë të vërtet në tregun e punës për mësues. Sistemi parauniversitar duket aktualisht sikur ka një numër shumë të madh mësuesish. Megjithatë, duhet theksuar se në disa degë të veçanta aktualisht nuk gjen dot mësues, sidomos tek degët e matematikë fizikës. Dhe kjo së shpejti do të reflektoj edhe tek degët e tjera si të historiografia, gjuletërsia, biologji kimia e të tjera me radhë. Në fakt, heqja e mesatares për degët e mësuesisë duhet jetë një nga rrugët e shpëtimit të këtyre degëve. Pas raundit të parë të regjistrimeve, në Universitetin e Gjirokastrës rezultojnë të jenë regjistruar 65 të rinj në 9 programet beçelor të mësuesisë.